Për mësuar një situatë në qarkun e Shkodrës, kam kolegun Teodor Gjerga. Teodor, përshëndetje. Atëherë dëgjuam shifrat në Gjirokastër, më tregu pak si është situata në Shkodër. Në fakt, Thimi, nga komunikimi që kemi pasur me shefin epidemiologjisë në qarkun e Shkodër zonjën Dhurata Hysi, njëta situatë paraqitet edhe në Shkodër, ku ka një shtim të fluksit të pacientëve të cilët paraqiten pra njësive spitalore, njësive të kujdesi shëndetësorë për të marrë dimën e parë dhe për të kryer ekzaminimet e tyre, pasi në të shumë të në rasteve rezultojnë që të kenë simptomat të gripit apo të virusit stinor. Duhet të në fakt që paktën në dy javët e para të muajit janë të vidit që jemi, duhet thënë që ka pasur një shtim të ndjeshëm të këtyre rasteve pranë Spitalit Rajonal të Shkodrës, por dhe në qendrat e kujdesit shëndetësor janë mesatarisht 80 deri në 100 persona në ditë që paraqiten për të marrë ndihmën e parë dhe për të kryer ekzaminime ose të ndryshe rreth nëse vjen me këtë fluks janë rreth 2000 persona të cilët brenda muajit pritet që të jenë të paraqiten pranë spitalit për të kryer ekzaminimet e nevojshme. Në fakt, nëse i referohemi moshave më të prekura në qarkun e Shkodrës, vjen të jetë mosha pediatrike, pra fëmijët nga 1 deri në 3 vjeç dhe ato nga 7 deri në 4 18 vjeç. Simptomat janë kolla thatë, temperatura e lartë dhe duhet thënë që në ndryshim nga nëse e krahasojmë vitin e kaluar, karakteristik e këtij gripi stinor është sepse komplikacionet janë më të rënduara, më të shtuara dhe paktën nga komunikimi që kemi pasur me mjekën, na ka thënë që në rastet kur është gjetur një trup me sistem imunitar jo shumë në formë apo më të dobët se zakonisht, atëherë mund të themi që komplikacionet kanë qenë më të shumta dhe mund të kenë zgjatur edhe mbi 2 javë. Apeli në këtë rast për gjithë ata fëmijë sidomos, por dhe të rritur, duke marrë parasysh dhe temperaturat e këtyre ditëve që janë më të ulta se fillimi i muajit janar, e rëndësishme është që qëndrojmë vendet ngrohta dhe në vendet ku ka pranimi të madhe të njerëzve të përdoret pse jo edhe maska si një mënyrë për të parandaluar pasi forma më shpejt edhe më shpesh të përhapjet se kësaj këtij gripi apo virusi stinor është përmes spërglave dhe në rrugë ajrore. Pra kjo është forma më e shpesh të cilën mjekët thonë se mund të përhapet edhe kjo virus. Ndërsa mund të themi që ka ende shenja të vogla apo të pakta të çarkullimit të virusit COVID-19 në Shkodër, por mund të themi që ato janë drejt minimizimit. Për muajin që lam pas kanë qenë vetëm 17 raste të cilat janë të konfirmuar me COVID-19 në qytetin e Shkodrës, por duhet ta theksojmë se shenjat klinike të tyre janë shumë të lehta dhe pa përbërë kështu një rrezikshmëri apo që të ketë një progresion rritës apo shtimit të këtyre numrave në gjithë qarkun e Shkodrës. Gjerga, shumë faleminderit për këtë raportim. Të urojë një fundjavë të mbarë.